O që finde, po fëmiri iftarit. Faleminderit. Zoti ka vënë agjerimin, duat, lutjet, andaj sevapë, shumë left, që sot bashkë me këto shokë ne ki zbukuru konakin ta. E di që të komunu pak pispidare kjo, në tjeme vazife, ramazane, angazhimet e ki, taravijat e keni e nasihatet, po ishte qefi shumë i madhë joni që o që finde me ju pas në konak. Para se të nisi unë e du me dvejti që kam ka shku menja ma tema, po njerë një qaj ma sande të vazhdojmë. Qaj pak ma të lejt, a ma të ronë të gjë? Si? Mëlla, unë si ku më zonë të jem imam në fshatin së filarë, atë jem pak si të raj që i bli, edhe... E këndra edhe qaj në këndra, ma të ronë. Se në laskarës, kërë këmë po me një qatë që kina konë bashkë, a gjë pak ma të lejt e pa ishe. A më kështo si këndra këta, këndri shamë në këtë, ma të ronë të. E po njëri... Ti për shtatë është ambientit, deri dikur. Po, po se do mos gjemation e meriton, gjdo respekt. O do shqiqer, një adi. Se ko së mundit ma pak marëm shqiqer, ma. Se ashtë të thonë, a qaj me shqiqer, a shqiqer me qaj, edhi. A me kjo është prej... Shqiqer me qaj, kjo, me sejnë bashka ka, pak, e rej për mu është. O do, di shka do shto me të vetën? Ma vetë është taj, ajde, më shkon dërmentë. Unë e di se me shpi e një ndraqër. Një rashtës. Edhe unë e dosin matë me aftjetës, matë dashët që e kam traqës. Allë e gjenë të abovë të bo për Ramet, Ramet Lija Gjisullën. A, Gjisullën. E kom pas dasë. Edhe pse me mosh, kur në shifqin bashka të mendishin se në abovë e birë, ana... Ju ka lidhë Haqëllëku më si. Haqëllëku në ka lidhë. Konkretisht umrë janë Medine në njoftu së parjere, deri momentin e fundit, deri sa ka dhënë shpirti Ramet Lija, i na kom bashkë, inshallah edhe në xhenet jemi bashkë, Zoti ja bën xhenet me Haxhin. E du thamë në traçës i duhet, është. Në krahët Haxhisunës si duhet edhe krejt tjerët, sinqerisht i tu. Ajo që më ka ron si o xhefendi, është kur pat mikonën në një niqa bashkë me juve në Laskartë, Tetezakije, aty më patronë si puna juve, talebët, aktiviteti, edhe më patave të gjëkoj ki një shpinë, ti më patë e thonë në ustoj shkoj e vi. Dhe më patë e përmejtë si një konë edhe tjera vende i ma, edhe unë vete, që kam e gjekë që sa vetë, një qaj në konë më do shta 2017, 18, nuk e di, pak a shumë. Jo më konë 2020 e diçka u. Bajgi do vjetë, ka më kam bejtë gjekë, shte une, shembol, që shpajnë e kam këto të plastikat, diri të Isabegi, qkoj bajki, edhe pëse një kilometri kam lashtë Isabegi. Bajki duhet vullnet, më që u e kalabalëkin të ka përcish, e shpesh kam bejt në tërmend, ale, si a ban ki njerë, ko e gjenë atë motivin, si e da e një, si e përbalon, se kjo më nuk o shpytje më, se si profesion njerë, si a vlenë të aboje, pinë rachet, qosh, kështë deri në Laskartë, apo deri që është tajin i mamë konkretisht për momentin në sfilarën. Po, jabullqisht e ka qenë edhe më alarë. Jabullqisht, i qesë, alo se këmë një atë. Po, mu veç Laskartë, sa alarë më duke pi rachet. Am kalëzën e marifet, nëj sekret në këtë punë të mirë. Por në fërëndere, për të jesën edhe për respektin. Ne... Hoxalarët e shtumë i mësorë dhe elhamdullat që Zotin a ka sajdis me ketë mision. Amen. Elhamdullat, o salatu, o salamu ala Resulillah në këshoni, se në falëndrimet Allah, salatet, salamet për amirit. Salat. Që jemi musliman, pa e kërkuën nga Allahu të barek e vata. Privilegj mi privilegji neve, Allahu në këbo musliman. Nga tisa hoxalarë më të vjetër, më kanë kalëzo se para se edhe pse ju marë me zanat e tjera, por thët sefti ju marë me Haxhallëk, edhe pse mbrapa e ka vazhdu punën tjetër, amën asë njërë se ka haro Haxhallëk. Dashti Allah që neve, se gjdo kuj kur themi privilegjë është, dhe më thënë, Allah nuk jam mundësën bashkujta. Punë Haxhallëk i temë ka kënë si emanet, të ta thamë drejten, ndoshta është hera e parë që dhe ta publikoj edhe, ndoshta dhe të ma publike se kam tonë diku tjetër, është një emanet i babës plak, që e barti unë e emrin ati.
Baba duke qenë ushtar, se ma para ku e di, këshu kam thonë njerëzit, jam martovu, herët i kam martovu e vladin. Baba im dikun di 16 vjeçar martovat. Por duke kam ushtar, di motre i kam para me. Ai nonës të ime i thatë emanet. Nëse lind djalë, ja veni emrin tem dhe boni hoqë. Subhanallah. Rahmetli Shejpi. Shejpi mahtë, me thonë. Shejpi edhe i hoqë. A mëna, hoqë po në mëna Shejpi. Këtë edhe boni hoqë. Në më thonë, se së në ka arritë do shta babën tem të aboj hoqë, se tre shikon hoqëala këtë në. Në më thonë, nga baba plake, baba babës plake. Kje manet, ka thonë thjesht, kësha ka shku, por tjetë në fakët të hapët medresia dhe peripeti dhe lodhje shumë të mëdha, sa të rishte në medrese, ju e dini shumë, ne imi gati një gjenerat, ishte problem të registrosh medrese, konkurenca ishte shumë e madhe, dhe të thonë drejtë edhe kvaliteti shumë i madhe ishte. Kvaliteti ishte shumë i madhe. Sa që kvaliteti në kërë të regon nga viti i ditë në hoqë e mroheshin, kërkonim që të shkonim dikundin në praks të Ramazanit. Dhe kënësia me madhe ishte se, ne si të ri, gjematin në ndëronin shumë, edhe i gjematit devoqëm që ndëronin hoqën, ne mbjellën që ne me vazhdu, në vazhdim si imam loku. Edhe kjo pun ko pas kohë, kur mirësh me hoqën lokun, edhe e forcon edhe fejen edhe dinin Allah të barë kjo atare. Edhe seherë më kur kujtojnë ajeti kuranor, o men ahsen kaule min men dara ila Allahi wa amin ila salihan, va kale i nënej min el muslimin. E kush është në rukë më të mirë sa ta të cilët, janë thrasin në fjallën e Allahun, edhe bëjnë veprat e mira, edhe thonë jenë nejmi prej muslimanëve. Po dhe njërë Allahun asë provanë. Nëse marëm rejimin komunist ma herët, se ka zhveshën njërzit, gjatë një periode njërzit i zhveshën prej dinit Allahut. Më mbam mentë në vitin e 4 të kishim të mbam një temë, të formulojmë një temë të caktuar për hijabin, për mbulesat në trojet tonë. Por profesorët e medresës, profesor Naimi, rahmetullah alej, kemi njoftë në profesor Naimi. Unë e kujtëstare këtë pasër e vetëli. Allah e gjenet. Amin, inshallah, që jera rasti që ta përmendim edhe në këtë mezhlisin të uftë. Edhe tha, përveç se do të shkruani këtë temë, sa do të gjeni dëshmitar okular, që pa e të një të tëse kohë, si ka qenë koha kur u hekë mbulesë. Një kohë bajgeron dhe vështirë. Edhe ju përveç që do të shkruoni atë, por të dëgjoni, ja, kuptan, prediku. Ja, nuk u të marrën e, nuk u ishje, kishim një motër muslimane, ne e kemi fkat nene atë, ashtu ne e kemi fkat, se qiret e thirin, ashtu edhe ne. Edhe ne, nene kina pas të madhë, nene. Ashtu e. Edhe unë të shkujtë marrë pri asoj si e ka ndija jo vetën kur ka heku mbulesa. E kom fjallin mbulesa klasike. Se sot jetë tonë me një kohë të pako, sa që në këthim gjithë herë në thonë, hajtë ne e duna, por e duna qatë islam tradicional. Jemi në këtë qenë. Islam tradicional është kretë të shka tjetë. Valda e bila. Edhe e kalëzën, mu ma kalëzën si ka konë mbulesa para fërstisjon në bajtë. Edhe e kalëzën, në më tonë në familje, gratë që kanë konë martu me prej një katun dhe me një katun tjetër, me vite nuk kanë shku të prindi vetë, se mëse shparen fëtirën. Jo mbulesë. Kjo dhe më thonë, dëshmi e gjallë që e... Ju vete kini intervistu, faktikisht. Edhe e marëm, shte qaj njeri, e në thashtë tjetër qëfar ka pas, tha ka pas të qajtur dhe rënkim në mahalë. Vaj ka pas. Gratë kanë qajme të madhe. Burat nuk ka qitë zonë, por janë konë shumë të mrollur. Mërzitur. Se ka ndodhë një sënë që për ato ka konë me të vdesh për e feje. I njëti njeri me periodën pas periodë duku u vdeshë, duku u modernizuar, i ka ra rasti që unë për nipin e saj të bëj një njëri, një nësë të bëj. Ajo që donin të lipin, kusht e kishte unë martohën më në familje me kusht më ma hekën bulesë. Se erdhën këtë kohë, në më thonë, se erdhë modernisimi. Qëpa përishimi, a? Subhanallah. Se disi e përjetupi mbrenda momentin kur më ka thonë veta jo plaka, që më tha kemi rënkuar, dhe po pse viranja ashtu e përdori fjarën, për një tre ditë në të heke, së preshët zbohat nami. Qëka do të thote, kur ka ndërprerje da vetit, kur ka ndërprerje,
të fjarës Allahut, edhe njërëzit si vdishe. Në jetën teme personale, ne hoxhallarët hoxhë ndërruar. Ne ju e mi konë bashkë me drejse, ne në futbal vashkonim të tjereve. Ashtu ishte. Ne në këfiz vashkonim të tjereve, gjithë shkollët, gjimnazit, ekonomisë, kështë më radhë. Ne hoxhallarët, çdo punë kur e bëjmë përveç hoxhallokut, ne jemi më të suksesshëm. Që ne e ka filtruar trumin është fjala Allahut, Kurani. Unë e shpesher edhe këtë djarit mëson Kuranin, do më thonë në atë aspektin, inshallah edhe botë në botë në hafizi Kuranit. Edhe tani e po thonë se Kurani u akcelton mendjen. Se të ne prindit kanë qepë po që mira mon shqipe ma pak se në shkollë, oj, në të vinë në të mësojnë se Kurani vetëm se do të akcelton mendjen, se nuk ka mjegullan. Çka hoçi gjendet para teje? Atëherë ishem pregjenerat së temë rralë, më kjo ushtria u patëprish, që janë aja, po kjo e armata e Maqedonisë, edhe unë kesh ushtarë. Në ushtri... Co me vitë para faktisht kjo? 96. 96, 97 ka martë, edhe unë në ushtri pa ta fitoj një qenë, si thonë, edhe qenëve, po më blatë vot dikisht, atër ta shtë se dhjene si venë. Një gradi, të... Po kjo ishte desetarë, më bitë dhe me njëherë, që me krinin ushtris mund të ishte vot një këtë fundi. Ndodhi lufta, unë e kesh një bolqisht hoqë, ndodhi lufta, mbeta këtu, jo se pa punë, po diçka punë matë mirë nuk kishte, unë shkusha si hatim këtë fundi, edhe mu afra mund pa asë një loj intervenimi që unë të punësohëm në ushtri. A, me konë ushtar profesional. Pa, ushtar profesional. Disa i fshin kërkesa, lutje, pa më stame dhe rishvet, a mund kërkonin se Amerika... E ki dëshmu vetën se ushtar profesional. Si desetari mi, e kam fjarën se hoxhallarët i bëjnë kredë edhe atë dashës të mirjon, edhe luftarë të mirjon, edhe gjithë hoxhallarët gjatë gjithë historisë, edhe pse është mjegulluar kohëve të fundit, ti etiketojnë hoxhallarët, ti etiketojnë se me lloj-lloj etiketash, por ato janë kon harisat dhe dashës, halis trima, edhe i kanë bëhë punët ashtu si duhet. Së më nëllë edhe të vinë një sprovë për sprovave, dhe kretë ishte ambici, edhe ndështë e familjës. Atëherë betarë dhe ofert prej armatës më që dhe nëse a konën... Po, privilegjë ka konën një... Apo për parësi ke pas pesh, ke dyrtet qelë të në shtetë, apo? Ashtë. Edhe ju që ka bënë të? Edhe unë është e prej hoxhalla, ki duhet më vdesh prej hoxhalla, kut? Edhe duhet më marë uniformën e ushtrit. Edhe kretë ishin... Në përnu hoxhë rogën e ki pas... Pa e dobet, ko që në roga... 1500 dinarë dhe qatë e bënimi, sa o konën? Qashtë, ku e disë si ka konën? Se nuk du të azjatë... Bajki sprovë kjo kanë akonë. Po Allah, sprovë? Jo, më interesonë në që se... Dë njëre, o gjallarë të rina du të mi motivu. Që mos më ashtronë dë njëre, së shtash ju ofronë oferta, a hoqë me punu, edhe pëse shtash e në hamdële, edhe të na paka shumë, edhe në shkup janë regullu dhe rediku, puna e rogëve, shumë ma mira sa që akonë. E shtash kur të ofrot një rogë e mesme, dhe kur të ofrot një rogë e shtetit maj madhe, e shtash kisë, qka do të stimuloj, motivoj, që të zjedhe këtë? Ty qka të stimuloj me vazhdu si hoqë? Ne pasi u bëm gati dhe kitë ishin dokumentacionet, ishin gati që që. Unë e përmenda fillim doajën e babës plak. Nëna ime e ka dëgjuar. Nëna ime nuk u shumë e zanshme. Kur momentin në unë e bëm kretë gati, a nuk ma tha ma herët mëse njës një unë e procedurë. Po pasi u kri, krejtë e procedurë, dhe unë u pranova, zbecëm pritë që a momentin kur me shku, dhe nana unë nuk e di gjithë të bështë, dhe vetëm di do të hekë shalën, edhe do të avinë shalën. Allah. Edhe në atë moment është, e në tashë emocionome, dhe kam thonë edhe dikundi tjetër ndoshta, por pak e në ma publike, dhe, edhe ma u morë vendih, vallaj. A të prejnë kom të që? Vallaj, prej momentit, për atë momentit. U haprëskën kupanistë punësonë, dhe të vite regullisht. Allah e gjenet ja bëfë në mështë. Amin, amin. Allah e gjenet ja bëfë. Amin. Edhe kjo ma interesanë, prej asaj që të marën veshtë edhe më hoxhallarët që të na vinë brezat mrapa, dhe një dikush e thatë ketë, por unë e vërtetoj me praksën teme, se di familje kam rritë, barabar babën dhe vlazën, me babën, dhe më thënë vlazënit dhe motrat i shkollojmë kretë për hoxhallarët.
Vallahi hocam arem, evet iyi, hoca din vese, kemin, haris kemin i loks ne hocalar. Haris kemi bereçet. Se pari hocalar baş me bereçet. Rita fëmit e mi. Unu kanë thonë edhe kolegëve matri, kur hinë si hoxalar, o thonë, gjepi hoxës asë njëherë nuk shtetet. Svarë. Me konë hoxë dhe, unë si dhe mas kur jam da dhe jam vetë familje, të mas hinë 10 dinar dikundi bërshë, amë në arizë 10 dinar. Amë në njëherë nuk punë se sa është shifra e pareve, se punën me ndërë. Unë kam të bëj një komparacion me di kolegëve, hoxhallar, ne të di, me një vend të punësuar, të njëta të ardhura, por unë, për mund, për 2-3 vjetë, 4 vjetë, të njëta të ardhë si shifër, po, a i dirë prej atë i vendit me 1000 euro borxh, unë e rregulloj statusin e familjes, me shtëpi, me krejta, me të njëta të pare. Por unë kam thonë hoxhallarve, në mas sa vajtë, kënë ngrejni të fani, a thua zgjohoni, se mos folin xhamati apo të keni frikë Allahut, se xhamati thajt presën, se ti je prisë, e ke marrë manet. Besoni, edhe këtë storie, se mos jemi tepër se edhe ti je i zonat me obligime të tua. Jo, unë vetë bashkim me Taravina ki vaktamris. Po, ashtu mos e ndan. Unë në sfillare e pranova me 4 vakte të namazeve, drek deri në jatsi. S'mundja larg, jo të shkoj të kontinuoj, nuk mund, thash nuk është punë të parë. Se si ta premtoj duhet ta realizesh. Erdhë prak Ramazani më njerë. Këtë që e kam në djathë timën, është prej këshilit të xhamis, e në më thotë mu, këtë këshili hoqë, Ramazan isha në Saba. Kur të thotë këshili, haris për izatë zotit, hoqë, abe, këtë majrë është, këtë majrë amë. Është një bështak. Në falin dhe një gjematë, ka të këndaushëm, ame imam, jash imam. Besoni se shtohet gjemati. Në më tonë mund të thamë lirisht. Në fshatin sfilare, dëshmitare, kolare, kam këtë, ka gjemat më tepër se gjithë fshatrët e mos thamë edhe qitetet. Në më tonë të kjerë gjarën dhe 7 dhe diri, 8 dhe gjemat në Saba, është bereqet. është bereqet, është mashallah. është bereqet. Me këtë që unë e kërë njësa ciklin e dit, të hoxalëku, dhe më thamë nuk bona atë ndërprerje, shumë bereqet. Por janë përdorë edhe dua, se në tenen, për me pas të hoxhallë këtë bereqet, përdorë një dua të pe Amiri, se në janë zata me edhe një vekilat pe Amiri. Shveshkar më kujtohët, aje dua e Resulullah s.a.s. Allahu me erin e në haqqa, haqqan, vërzuk në tibaha, u arin e batile, batile, vërzuk në shtetane. Ola, në kalzu të vërtetën si të vërtet, dhe ta pasuj matë. Ma e vërtet se ta pasujsh rrugën e pe Amiri të Ne hoxalarët unë e shpesher thëmë, pëse mësë heqish me kësurë? Pëse hoxë mësë heqish? Hoxën e në shalterët shkoj dikundi, ne të mba në kësurë. Unë ndërven ne prej hoxalarëve model, që unë nuk e kam pa kësurë. Më la omerin më hoxë matri që imi pitrive, se të vjetrive nuk diskotohat e ta, e kanë bëjtë. Ne, disit donat lezdrona ka pak. Hoxë është hoxë. Jërasisht edhe kënë seminar në Sarajevë, ishim nuk mujta. Kërë në bëjtë se si duhet rritet autoritetin një hoqës. Oj në tha se, qalma e zbukuron hoqëm, gjubeja e zbukuron hoqëm, mbajtja e mjekrës e zbukuron hoqëm. Kërë kemi këto fitnet, kërë paracit në kohës fundit, kërë kam qëse 3 vjetë e gjithë, jëmë kone edhe në fshatin Radush si imam. Para më ndojë në atë kohë, Në atë ko, a i hoqa që u dashtë të punësohët në Radush, nuk i ka marrë gjithë provimin të tovë, pa konë për mi marrë, edhe ata pa andesh të ashtajnë hoqë ma hevet. Mirë po kërë e ka bua, a i hoqa ka thonë, kjene disa provimet ti mashë, atë im ti hanë, si ka qene atë në më thonë, për me marrë, a më ka thonë, mo, këtë ndarët pa hanë zgjerë si ima, a më ka thonë, mo të të shabë, Në Radush, prej generatës që në gjallë, njëzit, më të të shati pa në mjekër, darë është mera. Terbija një hoqës, dhe më thonë, e hoqëllarme më të vjetër, që ne sot sënë rrimë shumë, në kam rrje dhe Rafis e Fendaj në kam rrje, ajo terbija, ajo pamja, e hoqës, dhe më thonë, e zbukuran. Për atë, elhamdulillah, Allah i Gjereshan hu, që ne ka botë mundshme, dhe kjo është një privilegj, bi privilegj, si musliman, edhe ti është bartës i fjallës. Begati e madhe. Begati e madhe. Edhe njëherë e thamë,
Asnjëherë mos frikon hoxhallarët, se edhe pse dënjëherë ne ankohemi, kemi. Vallahi ka prova shtaj. Ka prova. Amon, si ta punojnë? Si ta punojë hoxha punën me nder? Besoni në shumë vende. Amon në shumë vende un nuk kam bë pazar. Kam bë në pazar në Cilla. Nuk kishte punë pazar. Tik kryesora se xhamati harris kanë qef hoxh më erdhi. E sidomos, ngritja një autoritetit, e një hoxhe, është ajë të punojnë me këtë, me fëmijët. Fëmija është bukuria, komporati më i bukur i xhamis. Hoxha që lodhet e fëmijët, jo lodhet. Hoxha mu ta lodhin disa gjona tjera o kolla, e kështë më rratë, është më stoma. Ama që lodhin e gjente të nëzansit? Po, para më ndoshtë, për 19 muaj, ne kam prej talerëve, të telezone, gati gjuzin ame, një fmi, e ta që se lëhamin me kitë kushtet, s'ka, nuk ka vlerë. Unë e thash fmive edhe, thash edhe në me këtep. Si kur të mirëshe si kursi anglishtë, si programimit, të mirëshe ka 1500-2000 denar, unë e me qëta fmi që e kam, për që këtë koqi, unë në sfilaru, dështë 5-16.000 euro pare t'i kem, si pare. Po vëllaj, bëllajt, Allah, boj bjen Allah, dhe e shumë, shumë i prekshëm këtë punë, kur e shet një fëmijë se elhamin të rezon pa gabime, edhe kur e shet një fëmijë kur të ka arsef të në gjami, s'ka ditë siri në ka, edhe i lidhet edhe e farë. E krymë në mazë. Ajo është kënësia me madhe. Bereqeti, për me ta bo Allahu halal qëtë punë që e për në tjemë, edhe vakëf, se ne hamë barë dhe vakëfit. Amon, nëse punohat me fëmijë, për ta kur në përmes asaj, dhe të marsh halalin. Unë elhamdulillah, po për me pa edhe ma rahat, dhe të shafsh pasarësit. Nëse edhe të fëmi janë ndikon, fjallë Allahot, ajo është bereqeti më e madhë. Parat, elhamdulillah Allah që në ka bo musliman, e shihëm këtë mujtë bekuar, që ka bereqetet e veta, shumë bereqetet e veta, e bereqeti më e madhë është, që ne sot u pamë edhe ma për safrën në kërë. Allah e razikon, të gjithë. Allah ju ndërë. Ishte knasi, Allah, të sëtë të kemi në konaket, bëjmë pak ma betë, na njithë mi dimi, po që është në kararost, të kështu në përsingate, e shqe që Ramazon në erë dhe e ka bereqetën e vetë. Elhamdulillah. Allah e razikon, zotë i gjenë atë. Amin, inshallah, fëndirë.